Do të flasim sonte në Interaktiv me Albert Krasniqi në KDI. Mirë se vini zoti Krasniqi. Faleminderit për ftesën. Do të flasim për gjykatën speciale që është tema e ka përmbyllur vitin dhe ka nisur këtë. Ka një zhvillim të ri sot, si duket një tërheqjet e kadreve selit, si keni parë zhvillimet, a besoni se deputetët do ta çojnë përpara iniciativën për zhbërjen e speciales? Po, zotëri Veseli me anë të një letre cila përpiqet të shfaqsohej prej një tentimit të dështuar të deputetëve që duket ka qenë edhe i inkurajuar, do thot, prej presidentit vendit, kryeministrit dhe kryetarit të kuvendit. Dështoj dhe tani është një zbrapse prej asaj që kishte një reagim të ashpër ndërkombëtar, por edhe të opinionit në Kosovë që kundërshtonin një veprim të tillë i cili ishte vërtet i pamatur dhe mund të rrezikonte shumë Kosovën në arenën e saj ndërkombëtare. Pra, është thënë në të gjitha letrat e Shtetit të Kuintit, veçanërisht të ambasadës amerikane, që kjo po bëhet për interesa personale, të cilat po vendosen mbi interesat e shoqërisë kosovare dhe kërcënojnë me një lloj të izolimit të Kosovës, e që është një izolim që mund të përfshinte embargot në tregti, izolimin në raport të ndihmave ndërkombëtare që tash sa vit japen në raport të Kosovës, por edhe masa tjera të cilat do ta mund ta çonin mbrapa gjithë procesin e shtetërtimit të Kosovës. Dhe duke i pa këto sinjale, vjen edhe letra e kryetarit të kuvendit zotëri Veseli, ku pra përveç një shfaqësimi kishte edhe akuza në drejtim sidomos të LDK-s dhe vetëvendosjes. Dhe kjo ishte e rrezikshme për shkak se tenton të nxit një lloj të konflikti, duke thënë që LDK po e bën këtë për t'i goditur armiqt e kohës së luftës. Pra është një tentim për të na kthyer në vitin 2000, atëherë ku kishte një armiqësi të madhe ndërmjet këtyre dy krave që u quheshin kraj luftës dhe kraj paqes, dhe shumë veprime tjera të cilat janë bë edhe prej kryeministrit, shumë vendime të cilat janë pamatura me një qeverisje arrogante, sikur krijohet përshtypja që gjithë kjo po tentohet për të nxitur një atmosferë, një klimë të pasigurisë dhe një destabilizimi të mundshëm në këtë vend, në mënyrë që këta të vinë pastaj dhe të paraqiten si të vetmit që munden me mbajtur në kontroll Kosovën dhe këta mund të garantojnë një lloj stabiliteti për vendin. Gjitha këto isha vërtet të rrezikshme dhe shpresoj që kanë marrë mesazhin e qartë që nuk kanë përkraje as ndërkombëtare as vendore për veprimet të cilat do të mund t'i ndërmarrin dhe kështu ata do të hupin fundit më së shumti për shkak se nuk mund t'i gëzojnë privilegjet të cilat tash sa vite ka në Kosovë, monopole mbi tregtinë, mbi zhvillimin e jetës dhe biznesit, të jetës politike, e gjitha këto të tjerat dhe humbjet pra do të ishin më të mëdha. Kosova do të çlirohej në fund prej këtyre individëve që marrin Kosovën të një lloj okupimi që ja bëjnë pas luftës dhe ishte një çmim i rëndë për ta. Megjithatë, presidenti ka dhënë disa sinjale që inkurajon deputet për tentuar sërish ta marrë iniciativë të tillë, ose për të rinegociuar, siç është thënë edhe në letrat e vendit të Kuintit, marrëveshjen do thotë për gjykatën speciale, potencialisht që ajo të zhvendoset pra selia e saj mos të jetë në Hag, po të jetë në Kosovë, ku do të mund të kontrollojë pak më lehtë dhe ndikimin mbi dëshmitarë apo diçka tjetër, apo edhe qëndrimet në qendrën klinike universitare, ku do të ishin më të lehta dhe gjithë kjo pra po duket që është më e vërtetë, po presidenti thot për shembull që nuk inkurajon deputetët, por nëse do të vinte një ligj nga ta, do ta respektonte për shkak se ka obligim kushtetues. Kjo në fakt nuk është e vërtetë, për shkak se presidenti mundet mos më nënshkruaj një ligj, pra mos të jap përkrajen për atë ligj i cili vjen prej deputetëve, përkundër që kjo hyn në fuqi, prapse prap mos nënshkrimi i një ligjit e jap një sinjal të pa vullnetit, pra pa dëshirës me pas një ligj të tillë, apo që ta kthej në kuvend, pra që t'i kundërshtoj këtë shfuqizim dhe kështu ta bënte prapë më të vështirë kalimin e këtij ligjit, megjithëse ligji si i tillë nuk është që do ta shpërbënte pra gjykatën speciale, është thënë edhe më herët, kjo vetëm sa përkohësisht do ta defunksionalizonte ushtrimin e mandatit të saj, mirë po gjykata do të vazhdonte të qëndronte deri në ose një lloj të miratimit të ligjit po të njëjtë, deputet mund të marrin 6 deputet një iniciativë për ta miratuar ligjin e njëjtë, apo me 10 nënshkrime deputetëve brenda 8 ditëve ta kontestonin
këtë vendim të kuvendit për ta shfuqizuar këtë ligj. Është me bindjen time, gjykata kushtetuese do të nxjerrte një vendim, nëse do të ishte lirë për të vepruar që është shkel kushtetuta, për shkak se nuk mund t'i bësh jo funksionale amandamentet kushtetuese që kërkojnë në themelimin e kësaj dhe ushtrimin e kompetencave të kësaj gjykate, mirë po problemi ka qenë te vetë guximi i deputetëve për ta sfiduar këtë vendim të kuvendit, edhe letra e veselit në këtë drejtim, mirë po edhe vetë reagimet, goxha zbeta që kanë qenë prej LDK-s, do të ishte e vështirë që të mbledhen edhe 10 nënshkrime për ta kontestuar këtë procedurë të kuvendit. Çfarë ndodh me ato nënshkrime që janë mbledhur të 43 deputetëve, me që ka dëshuar thirrja e seancës? A do thotë që kryesia kur do mund të tentoj, apo çështje politike pastaj, për të mbledhur për të shqyrtuar sërish ato nënshkrime për thirrjen e një seance të jashtëzakonshme? Po aty natën e 22 dhjetorit kanë qenë 2 tentime, do thotë e para që përmes shqyrtimit të peticionit të shoqatës veteranëve të luftës, dhe kjo do duhet që të shkante me procedura të rregullta, pra që kuvendi t'i shqyrtoj, KQZ t'i verifikoj nënshkrimet, nëse personat që kanë nënshkruar janë shtetas të Kosovës, nëse nuk janë nënshkruar 2 herë të njëjtit njerëz, për pa nëse janë 10.000 nënshkrime valide, dhe tek pastaj të nisoshin procedurat në kuvend për ta shqyrtuar një peticion të tillë. Si dha çfarë zyrtarisht u bë përmes mbledhjes së 43 nënshkrimeve të deputetëve, për të pas një seancë të jashtëzakonshme për shfuqizuar ligjin që kërkon themelimin e kësaj gjykate. Në fakt, atë natë kryesia e kuvendit ka bërë shkelje të rregullorës punës kuvendit për shkak se nuk mundet që për shkak të korrumit në kryesitë kuvendit të mohohet vullneti dhe kërkesa e 43 deputetëve. Ata është dashur që ta mbajnë seancën ashtu siç ka kërkuar deputet nënshkrues. Ka mundur ta thirrën ata që janë mbledhur aty. Ata që janë mbledhur kryetari i kuvendit, s'ka nevojë as ta mbledh kryesinë. Ti shpërndaj ftesat dhe të kërkojë që të bëjë. Absolutisht po, nuk është në vullnetin e kryetarit që të jetë mbi vullnetin e 43 deputetëve. Kryetari është i barabartë me të gjithë anëtarët tjerë të kuvendit. Dhe kështu kjo më shumë duket që është politike, kalkulimi. Po, është më shumë tek dështimi i një llogaritjes që kanë bërë që do t'i kenë vota televizëve të vendosje, duke llogaritur pra në qëndrimin që ky subjekt politik e ka mbajtur në rastin e miratimit të këtyre amendamenteve kushtetuese. Dhe presionin ndërkombëtar që ka ardhur atë ditë, pra kanë qenë një lloj pushtimit kuvendit prej ambasadorëve të shteteve të Kvintit, ku me ngulm kanë kërkuar dhe kanë bërë presion mbi deputet që mos të kaloj ky. A është që korrumin kuvend pra pastaj, po të këja zotëseti nuk ishin sigurt se do ta kishin korrumin në seancë. Në seancë, dështimi pse nuk është mbajtur, pra nuk e kanë pasur të paktën 61 deputet në sallë të kuvendit për ta mbajtur mbledhjen dhe nuk ka të bëjë me korrumin në kryesinë e kuvendit. Kështu që do të duhet që të paktën të ishin 61 deputet në sallën e kuvendit, pastaj kërkohet votat e 2/3 e deputetëve të pranishëm për të proceduar me procedurat përshpejtuara, pra për të shmangur rregullorës punës kuvendit, për shkak se aty ka afate shtesë, do duhet shkonte në komision për legjislacion, pastaj të merret mendimi prej qeverisë dhe të kishte 2 lexime, pra nuk do të mund të kalohej me një procedurë brenda natës, siç u tentu të bëhet atë natë, dhe të ishin votat e shumicës së deputetëve të pranishëm dhe që votojnë. Pra është më rëndësi që prej këtyre 61, nëse do të ishte minimumi, të votonin shumica atyre pro shfuqizimit të ligjit. Po. A shenë mundësinë se qeveria ta rikthej në kuvend të provojë të shojë projekt ligj të ri për të shfuqizuar special? Proceduralisht e ka këtë drejt, pra mundet me marrë një hap të tillë. Mirë po letra e veselit sot është një sinjal i zbrapsjes, pra prej tentimeve për ta shfuqizuar. Në momentin që zbrapset po të kësaj ka asgjë. Nuk do të mund të siguroheshin votat e nevojshme dhe edhe aktorët brenda PDK-s janë ata që më së shumti përmenden edhe në raportin e Dikmartit dhe ky subjekt politik pra ka arsye më të mëdha për tentu për ta zhbërë gjykatën speciale. Kështu që në momentin kur është miratuar amandamentet për krimin e gjykatës speciale, deputetët e Kuvendit Kosovës, Kosova në përgjithësi ka pasur vetëm 2 zgjedhje. Ta miratoj vetë këtë gjykatë apo të lejoj që kjo të bëhet prej OKB-s. Dhe ndërmjet këtyre 2 rreziqeve, kalkulimi është bërë që është më mirë që të bëhet nga vetë Kosova, pra të kërkohet të paraqitet një lloj i gatishmërisë që për të mos i ikur gjykatës drejtësisë ndërkombëtare. Dhe këtu nëse pretendimet e aktorëve pra që përmenden në këtë raport
kanë qenë gjithmonë që lufta ka qenë e drejtë, ata janë të pastur dhe asnjë prej këtyre krimeve të cilat supozohet që kanë ndodhur ndërmjet vitit 98 dhe 2000 janë të pabaza, pra atëherë kjo gjykat nuk ka pse t'i bëj këta që të ndihen të kërcënuar dhe dëmit të cilët ne do duhet ta paguajmë në rast të zhbërjes së gjykatës speciale është shumë më i madh, pra se sa që të ketë një hetim i cili për 5 vite ashtu parashihet që të përfundoj punën gjykata speciale, ne do të liroheshim, pra do të pastroheshim për këtyre pretendimeve të cilat kanë ardhur për një institucioni mjaft prestigjioz. Dhe zëmend që ky reagim vjen kur po afrohet koha që të ndodhin arrestimet e para, apo jo? Po, tashmë vetëm ka fillu punën, pra se lija janë nda mjeti që janë rreth 300 milion euro që nda prej bashkësisë evropiane, prej Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe disa vende tjera të cilat kanë marrë pjesë në fondin i cili është aloku Kosovës, pra për të hetu këto krimet e supozuara dhe pritet që pra të nisin aktakuzat e para për të cilat dikmarti ka thonë që ka një bazë, pra i ka paraqit dëshmitë e tij dhe ky nuk është një person i cili siç është pretenduar paraqit në Kosovë i demonizuar, pra që ka bërë me qëllim ta dëmtojë Kosovën, është një prej senatorëve mjaft kredibil të Parlamentit Evropian që ka arrit të dëshmoj për 14 shtetet të Bashkimit Evropian që ka bazat e CIA-s ku janë torturuar ata që kanë qenë për pjesëmarrje për lufta dhe radikalistë, pra fetar. Pra ka një kredibilitet mjaft madh dhe nuk do duhet që të pretendimet e tij pra nuk ka mundur të ignoron me as lehtësi, po ashtu edhe Clint Williamson, prokurori i cili ka thënë që ka bazë të mjaftueshme për të ngritur aktakuzat. Çfarë shohim në atë raport, vërtet janë pretendohet për krime monstruoze, pra për trafikim organësh, për tregtime cigare në mënyrë të paligjshme, me heroinë, për monopolje legale, për eliminim të rivalëve politik, pra janë edhe emrat e atyre personave të cilët dikmarti i akuzon dhe tash pritet pra që të jenë këto aktakuzat e para, mirë po deklarimet e thaqit për shembull të presidentit i cili thotë se ne u mashtruam, do të duhet që të ishte më i qartë në këtë drejtim, pra tregoj se kush dhe çfarë i ka premtuar atij që do të përfitojë Kosova në rast që ne krijojmë këtë gjykatë. I ka përmendur shumë pra idenë e integrimit, idenë që do duhet të kishte liberalizim. Ambasadat cilat janë përfaqësuara në Kosovë, edhe në letrat e tyre të vazhdueshme që kanë qenë gjatë kësaj periudhe, kanë mohu çdo lloj favorizimi që ato kanë thënë që ne do t'i bëjmë Kosovës në rast të kalimit të gjykatës speciale. Kështu që nuk ka arsye në këtë rast, pra është demantuar gjithçka çfarë zoti Thaçi ka thënë në vazhdimsi dhe kanë qenë mjaft kujdesshëm pra në ato çfarë ai ka thënë, letrat e SBA-s, ambasadës në Kosovë dhe Shtetit të Kuintit kanë demantuar në mënyrë kategorike çdo pretendim që për favorizime ndryshme që ka mundur t'i bëhet Kosovës. Tani reagimet kanë qenë më të forta se për shumë vjet besoj për ndonjë ngjarje kështu nga njerëzit në përgjithësi, nga partitë politike, nga shoqëria civile. A do të ishte gatshme shoqëria civile që të protestoj në rast të shfuqizimit të specialës dhe izolimit të përmendur të Kosovës? Po, një pjesë e reagime vim për shkak se këta individi shohin si njerëz të cilët për një kohë gjatë pra duke mbajtur peng zhvillimin e Kosovës. Kemë dëgjuar shumë afera ku janë zyrtarë të lartë të shtetit përfshirë në korrupsion, në afera të ndryshme dhe në një mënyrë shohin gjykatën speciale si një lloj të shtlirimit pra prej tyre ku këta individët mund të dënoheshin dhe në këtë mënyrë nga paaftësia e Kosovës për të dënuar për vepra tjera korruptive të paguajmë edhe çmimin që të shkojnë në emër të gjykatës speciale. Kjo është një pjesë atyre që kanë reaguar besoj për kundër shpërbërjes, mirë po një pjesë tjetër nuk është pse dëshirojnë që këta individ të gjykohen, mirë po pse ne kemi marrë obligime si shtet dhe ne duhet të tregojmë pra serioz karshi marrëveshje të cilat vetë kemi ratifikuar, është marrëveshja me Holandën dhe premtimeve të cilat ne i kemi dhënë për një shtet serioz, të cilin po përpiqem ta ndërtojmë. Në këtë mënyrë pra është një lloj i protestës kundër izolimit të Kosovës që do të mund t'i bëjnë në këtë rast dhe mos të tregojmë si shtet jo serioz ndaj bashkisë ndërkombëtare. Kështu që
pse mund të ketë një ngurim, është pikërisht për këtij diskursi që po tentohet të krijohet, kraj luftës, kraj paqes, dhe kushdo që paraqitet pro gjykatës speciale është kundër luftës UÇK-s, gjë e cila nuk është e vërtetë. Jemi komplet në rrethana tjera në cilat ne jemi të vepruar si shoqëri, kështu që besoj që do të mund të kishte një reagim në forma ndryshme për tentuar të harruajmë stabilitetin e Kosovës. Do të ishte protestë për shembull e shoqërisë civile, por edhe LDK-ja nuk ka përjashtuar mundësinë e protestës. Një parti e dim pra institucionaliste e protestës në rrugë. Kemi parë edhe protestat në atë kohë të opozitës, vendosjes së akademizmit kundër demarkacionit, ku pra le të themi bëj pjesë edhe shoqëria civile që mendonte njëjtë kur ata. Po, shoqëria civile nuk është diçka që e organizuar në mënyrë shumë të strukturuar dhe ku mund të ketë një reagim në emër të gjithë sektorit. Më shumë ka ardhur reagime të individëve brenda organizatave apo edhe të organizatave në mënyrë individuale. Kështu që besoj që reagimi do duhet të ishte komplet si një shoqëri kosovare dhe jo të shohim si një nismë të sektorëve apo të partive të caktuara. Kushdo që tenton të harruaj pra zhvillimin e Kosovës dhe tenton që të harruajmë këtë shtet cilin po përpiqemi akoma ta ndërtojmë, do të kishte arsye të mjaftueshme për të dalë dhe protestuar në forma të ndryshme, dhe arsyet janë të shumta, pra jo vetëm për zhbërjen e gjykatës speciale, por për keqeverisjen, për tash sa vite, për dështimin e sektorit sigurisë në tërësi, për shpenzimet enorme të qeverisë, pra për arrogancën cilën e tregojmë çdo ditë, pra është një lodhje kolektive për gjithë këtij diskursit politik i cili është ka degradon nga dita në ditë. Është sinjal i mjaftueshëm për Kosovën në refuzimin e vizës për kryeministrin Haradinaj nga SBA? Po kjo është diçka që duhet konfirmuar, pra akoma nuk është një vendim. Shtyria është mediator ka aplikuar dhe do duhet të ishte tash në SBA. Domosdoshmërisht janë një sinjal, pra edhe nëse do të pajiset me vizë vetë shtyra dhe zhagitja e këtij procesit, është një sinjal i këtij izolimi ndërkombëtar me cilin Kosova do të mund të ballafaqohet me një lloj ngrirjes marrëdhënie diplomatike që mund të jetë ndërmjet vendeve cilat e ka njoft Kosovën dhe shtetit tonë, dhe arsyetimet cilat u dhanë prej qeverisë vërtet janë të vakta, pra nuk është diçka e qëndrueshme. Lutjet e mëngjesit nuk mbahen edhe një muaj gati deri në shkurt, fillim të muajit shkurt, pra ka kohë të mjaftueshme që zotëria Haradinaj të pajiset me vizë, dhe vërtet lajmi për refuzim të vizës është një sinjal i cili besoj do duhet lexuar qartë me pasojat me cilat do të mund të përballej Kosova në rast të shfuqizimit të këtij ligjit. Megjithatë, po e përsëris që shfuqizimi i ligjit pra nuk është zhbërja e gjykatës speciale, është një tentim, vetë tentimi për ta zhbërë do të ketë pasoja, mirë po zhbërja asesi nuk mund të ndodhë për shkak që duhen ndryshimet kushtetuese, 2/3 e votave gjithë deputetëve, përfshirë 2/3 e atyre që mbajnë ulësit rezervuara. Përveç kësaj ka dhe interpretime që duhet të jenë 3 anëtarë të gjykatës speciale në dhomën e veçantë e cila është krijuar pranë gjykatës kushtetuese që të marrin vendim për çdo gjë që ka të bëjë me këtë gjykatë. Për shkak se gjykata speciale është një lloj sistemi paralel i drejtësisë. Ka dhoma të veçanta prej gjykatës themelore, gjykatës apelit, gjykatës supreme dhe gjykatës kushtetuese. Pra në gjitha gjykatat të cilat janë në Kosovë është nga një dhomë e veçantë e kësaj gjykate, dhe kur të vijë puna tek ndryshimet kushtetuese, edhe ata do të kenë pra një lloj të zërit të tyre nëse duhet zhbëhet ose jo. Pra praktikisht është një mision i pamundur dhe nuk do të mund, pra vetëm tentimi do të ketë pasoja, mirë po nuk mund të bëjmë fjalë këtu për zhbërje të gjykatës. Mirë, flasim për tema të tjera. 4 deputetë të Kuvendit të Kosovës janë dënuar nga gjykata themelore në Prishtinë për përdorimin e gazit lotësjellës në Kuvend. Po, ka një dënim me kusht, pra, nuk është një dënim me burgim i cili do të mund të rezultonte në humbjen e mandatit të këtyre deputetëve. Ka pasur këtu paralele që ka pasur raste të ngjashme kur janë dënuar vetëm me gjoba. Mirë, po nuk guxojmë të bëjmë një lloj të vendosim një paralele si sulmi ndaj një qendre tregtare edhe sulmi ndaj institucioneve shtetërore, ndaj Kuvendit. Pra, domosdoshmërisht që dënimet do të jenë më të mëdha në rast se gazi është përdorur në institucionet shtetërore. Dhe dënimi me kusht pra është për një vit të gjysmë dhe në rast se të njëjtit nuk e përsërisin veprën brenda 2 viteve, masa e burgimit nuk do të shqiptohet. Pra, është një lloj i kërcënimit që do të burgosen nëse e përsërisin veprën. Dhe sipas interpretimit tim, kjo nuk duhet të rezultojë edhe në rast se konfirmohet
dënimi prej gjykate shkalla e apelit, për shkak se ligji për deputetët, për përgjegjësive të privilegjet e deputetëve, thotë që mandati humb vetëm në rast të vuajtjes së dënimit me burg. Pra, nëse vepra përsëritet, dënimi me burg nuk vuhet prej persona, prej deputetëve të cilët janë dënu, dhe në këtë rast nuk do të rezultojë në humbjet të mandatit, përkundër që ka dhe interpretime tjera që thonë që humb mandati vetëm me rastin e shqiptimit të dënimit, përkundër që është me kusht. Mirë po kodi penal i Kosovës parashet 3 lloje dënime cilat janë kryesore, dënime plotësuese dhe dënime alternative. Dënimi kusht pra hyn në kuadër të dënimeve alternative dhe nuk është në dënim kryesor, ku në kuadër të dënimeve kryesore parashihet dënimi me burgim. Kështu që ata do të mund ta mbajnë mandatin, dhe shpresoj që do të kenë marrë mësim pra që mos përdorin gaz lotësias në kuvend dhe të shfrytëzojnë vetëm mjetet demokratike të cilat i kanë në dispozicion për të kundërshtuar vendime të cilat mund të vinë qoftë nga qeveria apo nga pjesa tjetër e deputetëve në kuvend. Ka një iniciativë të partisë së kryeministrit që të amnistohen të cilët deputetët që kanë përdorur gaz lotësias në legjislaturën e kaluar dhe që përmetëver të fshihen pra në procedura kjo vepër. Po partia kryeministrit vazhdimisht është duke ofruar shembuj të këqij pra dhe precedent negativ edhe gjatë qeverisjes së cilën është duke bë, si me falje të borxheve, me shumë rritje të paga apo ambulese e shumë tjera. E të njëjtë edhe në këtë linjë shoh edhe tentimin e tyre për amnisti, pra është një precedent i keq ku vazhdimisht sa herë deputetët do të gjendeshin në situata dhe do të përballeshin me drejtsinë, të mund të miratojnë ligje për të shlyer pra këto dënime të cilat do të mund t'i japeshin atyre. Ka pasur njëherë një tentim dhe fakt miratim të ligjit për amnisti që është miratuar nga Kuvendi i Kosovës dhe ne si shoqëri civile patëm mbledh edhe në shkrimet mbi 12.000 një peticion për të kundërshtuar disa prej amendamenteve të atij ligjit ku tentoi të kontrabandoheshin disa nene për të falur edhe persona të cilët nuk do duhej pra të ishin pjesë e atij ligji dhe edhe këtu mund të përdoren lloje të ndryshme pra bëhet se kinse po bëhet për këta deputet, por aty të ketë edhe elemente tjera, të cilat pra është një mundësi dhe hapet një rrugë për me keq përdor iniciativa të tilla, për më tepër nuk është e mirë që Kuvendi të përzihet në punë dhe në sistemin e drejtësisë, çfarë vazhdimisht ky institucion në kohët të fundit ka tentuar të bëjë pra me rezoluta ndryshme, me thirrje ndryshme, pra duke degraduar në vazhdimsi këtë institucion legjislativ. Kuvendi i Kosovës mos legjislatura e 6 pra për shkak të zgjedhjeve lokale dhe në përgjithësi ka qenë shumë pak aktive, si presni çfarë agjende ka në vitin 2018 Kuvendi i Kosovës? Po fillimisht pritjet tona kanë qenë që ky kuvend pra do të jetë një prej kuvendeve të cilat do të ketë një opozitë mjaft fortë, duke u nisur nga fakti që kanë një numër të konsolidueshëm të deputetëve, pra afër gjysma e tyre vijnë prej partive të cilat janë opozitë. Pastaj duke parë edhe përbërjen e grupeve parlamentare LDK-s dhe vetëvendosjes, ku kanë hyrë figura të reja, njerëz që kanë pas një bagazh të ndërtuar pra dëshmuar në profesion të cilat ata kanë vepruar. Mirë po, si dy subjekte politike opozitare nuk ka rritën me kriju një energji pra që ato bashkalisht ta luajnë rolin e opozitës. Kësaj tani po i kontribon edhe përçarja brenda subjektit politike vetëvendosje dhe një lloj të rigjenerimi pra të LDK-s ku janë figura të reja të cilat po përballen me ata të vjetrit, pra një lloj i luftës për një dominim ndërmjet brezave në LDK. Dhe gjithë kjo po rezulton pra me një qeverisje e cila është e papërgjegjshme ndaj veprimeve të saj dhe që asnjëherë nuk po jep llogari kuvendit për veprimet të cilat po i marrin. Për shembull, këtë drejtim është edhe falja e borxhe për ambazhues të ujit, ku shkelet për shembull ligji për burimet natyrore për ujërat, për faljen e borxhe publike, ku në fakt do duhet të ishte kuvendi ai i cili merr një vendim të tillë dhe kjo anashkalohet tërësisht apo vendimi për rritjen e pagave, ku do duhet kuvendi pra të miratonte këtë rritje dhe jo që kryeministri vetë të rrit me një vendim pagën e gjithë ministra dhe gjithë zyrtarëve tjerë shtetëror. Pra po duke pas një opozitë të dobët, të vaktë në reagime, të zbet, po keq përdoret prej partive të cilat janë pushtet dhe kështu asesi ky institucion nuk po arrin pra që ta ushtrojë rolin e vet. Pra e kemi dobët në miratimin e ligjeve, janë vetëm 5 ligje të cilat janë miratuar prej kësaj legjislature, prej legjislaturës 6, ku 3 prej tyre janë marrëveshje ndërkombëtare që janë ratifikuar në një lexim
dhe 2 tjera në ligjet për rishikimin e buxhetit vitit 2017 dhe miratimin e ligjit për buxhetin për vitin 2018. Praktikisht nuk është asnjë ligj i cili do duhet që të kalonte në 2 lexime, që të bënte vërtet ndikim në jetën e qytetarëve. Po ashtu është i dopt në, siç e përmenda, në ushtrimin e rolit vet mbikëqyrës ndaj qeverisë, shpërfillet vazhdimisht, ministrat as nuk marrin mundin të vinë në seancë, të përgjigjen pyetjeve parlamentare deputetëve, dhe po dështon edhe në rolin e tij përfaqësues, pra që aty t'i bëj dhe t'i debatoj gjitha këto probleme të cilat po ngriten në shoqëni, pra është në gjumë në kuvendi dhe asesi të këfillet si institucion. Demarkacioni do të jetë testi i parë që brenda këtij muaji. Po shpresoj që gradualisht do të marrim përgjegjësi dhe do të nisim që të lirohemi prej këtyre temave të cilat po e mbajnë peng edhe liberalizimin e viza, por edhe ecjen përpara, pra që të merrem me tema tjera cilat janë më të rëndësishme. Mirë, po qeveria në vazhdimisht po e prodhon nga një skandal nga dita në ditë dhe po vështirë që të mbahet fokusi në disa prej temave të cilat kërkojnë një zgjidhje të menjëhershme. Demarkacioni është testi i parë, pra, me cilin do të nisë sesioni pranveror. Mirë, po e shoh të vështirë që të arriti siguroj numrin e mjaftueshëm të votave të deputetëve, pra 80 vota për ta kaluar dhe ta ratifikuar këtë marrëveshje. Aty ka tash edhe një raport i cili është prodhuar prej një komisioni të ri dhe i cili, pra, që në start ky komision, pra, duke emëruar njerëz që a priori është ditur qëndrimi i tyre ka shik kësaj teme dhe pretendimet për falsifikime të harta, pra ku prokuroria është duke hetuar këto veprime, e bojnë shumë më komplekse dhe më të vështirë vetë ratifikimin e kësaj marrëveshje. Megjithatë, ne gjatë këtij muaji do të kemi një vizitë prej kryeministrit të Malit të Zi dhe mbas aty do të arrihet që të nxirret diçka. Pra, po flitet për një dakordim të palur për ta çuar në gjykatën arbitrazhit dhe që të pajtohen që do ta marrin pra do ta pranojnë vendimin e cilin do ta merr kjo gjykatë. Fillimisht besoj që duhet të miratohet si i tillë në kuvend për të parë pastaj mundësitë e nëse dërgohet në arbitrazh nuk ka nevojë, pra duhet të refuzohet dhe pastaj të kontestohet në arbitrazh. Mirë, po edhe këtu dihet cili do të jetë, pra, vendimi i gjykatës arbitrazhit duke u nisur në ato premisat me cilat është nisur në rastin e Kroacisë dhe Slovenisë. Por kjo do të jetë një mundësi e mirë për kryeministrin Haradinaj që t'i ikë përgjegjësisë, pra që kjo çështje të zvarritet dhe në fund ne prapë të përfundojmë me versionin cilin e kemi tash në tavolinë. Kështu që besoj që do të duhet që kjo marrëveshje të kalojë në këtë version, nëse nuk ka fakte të reja, pra që dëshmojnë të kundërtën, dhe kështu t'i hapim rrugë liberalizimit vizave. Po thoni që është vështirë për t'i ndjekur gjitha skandalet e qeverisë Haradinaj, gjojtja me armë, Kumanova, ndarja e parave për grupin Kumanova, pushimet zëvendësministrat, rritja e pagave. Po, besoj që kjo është një prej qeverive cila mënyrë më arrogante është duke qeverisë deri më tani. Pra, për gjitha këto veprime paraqiten si veprimet mirëqenia, për cilat nuk i jepet llogari askujt, pse mirën, pse ka qef kryeministri për ta marrë një vendim të tillë. Dhe e bën këto, pra, një prej qeverive më pak të përgjithshme, pra, dhe një qeveri e cila do të duhet, pra, që të sfidojë në kuvend nga këta deputet cilët ne kemi zgjedhur për na përfaqësu. Dhe vërtet ky 100 ditë shimitik që është pa ndërtu prej zotit Haradinaj në mandatin e parë si kryeministër, po del që vërtet ka qenë një fantazi e tij dhe çfarë po na dëshmon çdo ditë janë vërtet veprime të papërgjithshme të cilat po e dëmtojnë zhvillimin e vendit në përgjithësi. Pra, një vend i cili ka rreth 20% qytetarëve që jetojnë me më pak se 2 euro në ditë, rreth 40% llogaritë shkalla e papunësisë, ku jemi prej vendit i cili renditet si i pari me nivelin më të lartë korrupsionit dhe kryeministri shpenzon rreth 80.000 euro sa po është deklaruar prej mediave në një pushim ku thotë që kam mundësi edhe 2 të tjera t'i kryej, që bjen kundërshtim me atë arsyetimin që na dha për ngritje të pagave që i duhet kravata dhe këmisha, pra atëherë nuk pas ka qenë vërtet pamundësia financiare e kryeministrit për t'i mbuluar shpenzimet e tij, mirë, po ka qenë vetëm një lloj i kamuflimit dhe një arrogancë të cilën e ka tregu. Pastaj emërimi i dhëndrit të tij në fondin e dytë, pra më të madh i sigurimeve shëndetësore, pse ai nuk ishte drejtash në atë pozitë, pra ose nuk pat pozita tjera me rëndësi shtetërore, pra
konfirmon edhe njëherë atë lloj të qeverisjes që ka bërë vazhdimsi pra një subjekt politik që ndikohet prej familjarëve, prej një familje të caktuar dhe kështu vendosë njerëz në pozitat të privilegjume. Falja e borxheve vërtet është një shembull shumë i keq që është tregu, përkundër që këtu ka shkelje ligjore dhe dëmton sektorin e biznesit, pra në kompani tjera të cilat kanë qenë përgjegjshme dhe kanë pagu taksa, tani janë në disfavor me këto tjera të cilat kanë qenë pa përgjegjshme dhe shpërblehen me mjetet shtesë, pra të cilat nuk i kanë pagu tatimin dhe tani me ato mund të qarkullojnë pra të krijojnë një avantazh në raport me kompani tjera të cilat kanë qenë të përgjegjshme. Kështu që vërtet janë shumë ta dhe po e hupim vëmendjen prej skandalit në skandal dhe po duket pra që po janë në drejtim që të krijojnë një lloj të arrisin pakënaqësinë qytetarëve që në rast të trazirave këtë mund të shpërthejë me lehtë. Faleminderit shumë për bisedën interaktive. Faleminderit juve. Do të kthehemi pas pak me Florimin për sportin. Qëndrojmë.